Mbroma, ndëruar zonja dhe zotrit medias, dashur bashkëqytetar, si kryetar i Partisë Demokratike, si kryetar i opozitës, erdha sot në këtë takim me përfaqësuesit më të lartë mazhorancës, kryeministrin, dhe përfaqësuesit relevant forcave tjera politike, me vullnetin për të kërkuar dhe ofruar zgjidhje. Zgjidhje që do të japin shqiptarëve, do të japin shqiptarëve një drejtësi që lufton dhe nuk mbron korrupsionin dhe krimin organizuar. Dhe për këtë Partia Demokratike prej ditës parë ka patur një dhe vetëm një kusht, mos kapjen politike të drejtësisë. Të gjithë mbani mend se si në shtator Partia Socialiste dërgoi në shtator të vitit kaluar, Partia Socialiste dërgoi në Venecia përkundër paralajmërimeve tona një draft që parashikonte kapjen totale të sistemit drejtësisë me organe të cilat me ligj duhet hetonin korrupsionin e zyrtarëve, por po me ligj ishin në hyqmin e zyrtarëve që duhet hetonin, siç ishte Byroja Kombëtare e Hetimit, e parashikuar të ndodhen në shtetullën e ministrit të brendshëm, siç ishin institucionet e tjera. Opozita dha kontributin e saj. Dhe falë qëndrimeve tona, në dhjetor të vitit kaluar, Venecia çmontoi këtë projekt kapjes politike. I hapi dritën një dialogut mirëfillt politik, duke dhënë drejt opozitës për shqetësimet që paraqiti sa i përket luftës kundër korrupsionit dhe moskapjes sistemit. Për fat keq, për ata që e mbajnë mend, javët e para të janarit u harxhuan në vend të përpjekjes për dialog politik me një përjashtim të dytë të opozitës nga tryeza bisedimeve dhe nga mungesa e dialogut që do të sillte një draft përmirësuar. E si rezultat, një draft i dytë i një anshëm u dërguan në Venecië, pas cilit dhe mendimet dhe kontributin e opozitës, Venecia reagoi përsëri duke sjellë vërejtjet e saj. Për herë dytë opozita shqiptare veproi si garante e kushtetutës, e ligjeve dhe e drejtësisë, që nuk mbron, por lufton krimin dhe korrupsionin. Ky do të ishte momenti, pas dy dështimesh në sytë e shqiptarëve të Venecias dhe të mbar botës, që mazhoranca të merrte përgjegjësitë e saj, e në veçanti sa i përket aspekteve të arkitekturës dhe vendimarrjes, aspekte që kanë bëjt drejt për drejt me luftën kundër korrupsionit dhe me moskapjen politike. Ndërkohë që nga njëra anë mazhoranca dhe opozita u dakordsuan në parim për instrumentet e luftës kundër korrupsionit, sepse opozita e solli procesin deri këtu, e hoqi mundësinë e kapjes këtyre institucioneve përmes Venecias, përmes qëndrimit të saj, në dy muajt e fundit mazhoranca ka refuzuar çdo ditë, çdo javë dhe çdo muaj mundësinë e një kompromisi siç e kërkon Venecia për arkitekturën e sistemit dhe për vendimarrjen e sistemit. Kjo ka sjell një ndërhyrje të tretë faktorit ndërkombëtar, e cila synon përmirësimin e mëtejshëm dhe konsensusin midis palëve që do të përfshinte jo vetëm strukturën e posaçme antikorrupsion, por dhe arkitekturën dhe vendimarrjen. Siç e kemi ndarë me publikun shqiptar, që prej muajit shkurt Partia Demokratike ka pranuar versionin e vendeve të rezervuara për arkitekturën e re të sistemit drejtësisë, të propozuar nga OPDAT dhe Euralius dhe të sankcionuar nga Komisioni Venecias në paragrafin 88 të opinionit të saj final. Ky paragraf pamundson ose vështirëson në ekstrem kapjen politike të institucioneve të reja drejtësisë. Sot ishte një test i vullnetit politik për reformën drejtësi. Me siguri, kryeministri parafolsi ka shprehur këtu para jush se është Partia Demokratike ajo që pengon reformën drejtësi, është Partia Demokratike ajo që nuk e don reformën drejtësi. Faktet tregojnë të kundërtën. Sot unë dhe bashkëpunëtorët e mi detajuam para kryeministrit dhe bashkëpunëtorëve të tij propozimin ton bazuar mbi rrugëzgjidhjen që dha Komisioni Venecias për vendet e rezervuara si pika vetme që ndajnë sot pozicionet me spalin. Kryeministri dhe bashkëpunëtorët e tij nuk patën asnjë argument thelbësor kundër këtij propozimi, që është një propozim ndërkombëtar, një standard evropian që funksionon sot në Kroaci dhe në Malt dhe që është sankcionuar nga Komisioni Venecias. Thjesht nuk ju pëlqen. Ky nuk është argument. Kjo është kapriçë. Por është më shumë se kaq, është mungesë vullneti
që së bashku me opozitën të japësh vendit reformën drejtësi. Kjo është çështja që ndan sot palët. Dhe për këtë çështje opozita nuk vjen me një model të vetin. As me një kërkesë apo tek kapriçoze, po vjen me modelin që ka ofruar tashmë Komisioni i Venecias, Opdati dhe Euralius. Modelin e vendeve të rezervuara, që do të garantojë nga njëra anë mos kapjen politike, por nga ana tjetër po kështu do të nxjerr para shqiptarëve përgjegjshmërinë politike të atyre që marrin vendimet. E kundërta është një kapje politike e sistemit dhe akoma më keq një kapje politike ku nuk duken duart e kapsit. Kam keqardhje të madhe të konstatoj pas 3 orëve e më shumë debat dhe diskutime se pala tjetër erdhin të tryes me konkluzione të përgatitura, me sa më thonë dhe me një fjalim të përgatitur, pra jo për të kërkuar zgjidhje, jo për t'i dhënë vendit një reformë drejtësi, por për të krijuar alibit se pse nuk mund të ketë reformë konsensuale në drejtësi dhe mundësisht për t'i vënë fajin kundërshtarit. Kjo është një lojë e vjetër në politikën shqiptare. Hedhja fajit është jo vetëm realitet, po shpeshherë edhe piknisja. Piknisja e politikave të shtremta dhe të gabuara në të vend tash 25 vjet. Dua t'ju them shqiptarëve sot se unë erdha këtu si përfaqësues i një brezi të ri dhe se pavarësisht për një mali me diferenca ndryshime të pikpamjeve tona, të kundërshtive dhe të konfliktualitetit politik të përditshëm si rezultat i keqeverisjes vendit, nuk demonstruam asgjë tjetër përveç vullnetit mirë në këtë tavolinë. Jo për lojën, por për rregullat e lojës. Rregullat e lojës në reformën drejtësi nuk janë e nuk mund të jenë kurrë ato që garantojnë kapjen politike. Rrugdalja që kemi ofruar është sankcionuar nga Komisioni i Venecias. Majoranca nuk ka argumente për mos pranimin e kësaj rrugdalje. Ndaj ajo dhe vetëm ajo mbart përgjegjësinë e abortimit në çastin e fundit të një kompromisi të mundshëm që do të jepte shqiptarëve një drejtësi të pakorruptuar, që ndëshkon dhe nuk mbron krimin dhe korrupsionin qeveritar në nivelet larta. Çdo akt unilateral i dërgimit në parlament një paketet parakorduar me opozitën, do të takohet atje me dështimin e sigurt. Çdo dështim në votimin parlament kësaj pakete do të shtyrje e reformës në drejtësi. Në këtë moment, sekretari i opozitës, jam i gatshëm të pranoj dhe të ndaj me qytetarët shqiptarë që ky ka qenë qëllimi i majorancës prej fillimit. Ju kemi thënë shqiptarëve se kemi dyshime të mëdha që qeverisja aktuale e zhytur në krim dhe korrupsion është me të vërtetë interesuar në krijimin e një drejtësie me gjyqtarë, prokuror të pakorruptuar e të pakorruptueshëm, të cilët nuk mund të kontrollohen apo të vijnë në presion e që do të ishin në këmbë të kësaj majorance për të investiguar dhe vënë para drejtësisë akuzat e përditshme të qytetarëve dhe të opozitës për abuzime miliona dollarëshe dhe për lidhje të tmeshme me krimin, me gjithë pasojat që këto kanë në jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar. Sot mund t'ju them se kam prekur nga afër këtë pagadishmëri për t'i dhënë Shqipërisë një drejtësi që nuk mbron, por lufton krimin dhe korrupsionin. Nuk mund them se jam i shkurajuar dhe as i zhgënjur. Erdhëm këtu me vullnetin për të ofruar zgjidhje, por tërsisht përgatitur se përballë kishim përfaqësuesit dhe mishërimin e gjithçkaje përgjegjëse për Shqipërinë e sotme si rezultati i korrupsionit politik, inkriminimit qeverisjes, veshjes pushtetit me krim dhe krimit me pushtet, e si tillë gati për çdo alibi që mos të ketë një drejtësi të pakapur politikisht. Ose drejtësi në kontrolin politik, ose për ndryshe kështu si që jemi, se i regulojmë vetë punët tona për sa kohë që jemi. Kështu e përkthej sot qëndrimin. Partia Demokratike mbetet e vendosur. Dhe faktori ndërkombëtar dhe qytetarët shqiptar duhet ta dinë se nuk kërkojmë dhe as mbështesim as gjë më shumë
se sa atë që Obdati, Euralius dhe Komisioni Venecias kam propozuar që prej muarit shkurt. Dhe se nuk pranojmë. E nuk do të pranojmë kur më pak se sa mos kapja politike e sistemit të drejtësisë. Ky është qëndrimi im, ky është qëndrimi ynë. Ju faleminderit.